do të kalojnë nëpërmjet kufirit të kontrolluar nga ushtria izraelite. Pra ushtria izraelite do t'i mbajë këta të shtrënguar dhe do t'i përdori në këtë territor për të identifikuar vendqëndrimet, tunelet dhe vendodhjen e armatimit të Hamasit dhe të komandave të Hamasit. Pra do t'i përdori këto forca për këtë arsye, në mënyrë që këto t'i kalojnë të dhënat ushtrisë izraelite dhe pastaj ushtria izraelite të godasi sërish Hamasin, po vetëm Hamasin në këto territore, dhe këta që janë sot garantuesit, mos harrojmë që kemi të njëjtën marrëveshje edhe me Hezbollahun në Liban. Pra kemi një marrëveshje anëpushimi ku garantues që mos thyer kanë anëpushimi ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Franca. Dhe e kanë thyer deri më sot Izraeli këtë anëpushim 4600 herë. Dhe sa herë ka thyer, sa herë është ankuar Libani, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë thyer përgjigje që Izraeli po godet një organizatë terroriste që është Hezbollahu. Pra po godasin pika dhe të njëjtën gjë do ndodhë në Gaza. Pra Izraeli do godasi tashmë, nuk do godasi, nuk do bëj këtë genocid të madh, po do godasi objekte që janë identifikuar si objekte të Hamasit, si vendet grumbullimit të luftarëve të Hamasit, dhe nesër Amerika që është sot garantuese do thotë që po godet një organizatë terroriste, sepse Hamasi është organizatë terroriste. Dhe kanë gjë, Hamasi është organizatë terroriste e njohur vetëm nga Izraeli, Amerika dhe Evropa, ndërsa Kombet e Bashkuara nuk e kanë njohur Hamasin si organizatë terroriste. Nuk ka asnjë rezolutë të Kombeve të Bashkuara në të cilën të përmend të thuhet që Hamasi është organizatë terroriste. Zero. Kjo po. Ndërkohë, Dritan, kjo furtuna e Al-Aqsas që nisi, çfarë arriti? Shko, arriti shumë. E para arriti ndërkombëtarizimin e çështjes së Palestinës, sepse deri kishte kohë që prej 93-shit çështja e Palestinës nuk ishte ndërkombëtarizuar, por kishte humbur, pra prej akordeve të Oslos nuk flitej më për çështjen e Palestinës, pavarësisht se ata kishin bërë disa intifada, 2-3 intifada të ndryshme siç thash, pra nga 93-shi deri në 2023-shin kemi 5 anëpushime, pra ka pasur përplasje 5 anëpushime të ndryshme, 6 anëpushime të ndryshme, dhe kjo por sërish nuk e kishte ndërkombëtarizuar çështjen e Palestinës dhe sërish çështjen e shtetit Palestinës në këtë drejtë. Po. Dhe kjo solli një ndërkombëtarizim të pamas, solli një reagim ndaj dhe një izolim të Izraelit dhe ka mbërritur në një pikë që nuk e them unë, po dje ish kryeministri Ehud Olmert thotë që atë çfarë qeveria e Netanyahu i ka bërë Izraelit nuk i ka ndodhur që nga formimi i shtetit. Pra tashmë edhe vende mike tona thotë kanë nisur dhe diskutojnë legitimitetin e shtetit Izraelit, gjë që nuk është diskutuar ndonjëherë. Në këtë pikë ka shkuar. Po, në këtë pikë ka shkuar. Pra e thon vet. Pra solli diskutimin te përkrasit më të mëdhenj të Izraelit, të diskutohet pra humbur për krajë dhe diskutohet legitimiteti i këtij shteti. Pra kjo është këto janë dy fitoret më të mëdha që ka arritur. Të tjerat pse ka shumë, po këto janë kryesoret. Po, brenda për brenda, domthonë vijnë informacione që ka, le të themi, luftime të brendshme brenda Gazës midis Hamasit edhe Po, ka pasur luftime të brendshme midis Hamasit dhe të gjitha grupeve kolaboracioniste që janë financuar dhe armatosur nga Izraeli gjatë këtyre 2 viteve. Dhe kemi një deklaratë të ushtrisë izraelite në radion izraelite para 4 ditësh, 5 ditësh që thotë që të gjitha grupet e armatosura që i kanë shërbyer ushtrisë izraelite në Gaza, që janë palestinezë, nuk do të merren në mbrojtje nga ushtria izraelite dhe nuk do të jepet atyre as kalim i lirë në territorin izraelit dhe as diku tjetër. Pra i kanë lënë në mëshirë të fatit bashkëpunëtorët e fashizmit. Pra kur fashizmi iku, Izraeli po thua, Izraeli i abandonoi dhe kjo është një fitore politike për Hamasin dhe për gjithë luftarët e tjerë që luftojnë për gjithë organizatat. Pse? Sepse kjo tregon që të gjithë bashkëpunëtorët e Izraelit Izraeli nuk ju ndihmon më dhe kjo do të uli numrin e bashkëpunëtorëve në radhë të Izraelitëve, në radhë të palestinezëve bashkëpunëtorëve të Izraelit, sepse po e shohin atë që po ndodh. Dhe vetëm par dje Izraeli Hamasi ka ekzekutuar një 7 pjesëtar të këtyre grupeve publikisht. Pra unë kam videon, po video shumë e rëndë, nuk mund ta japim. Hamasi, pra Dritan ka ekzekutuar publikisht shtat, pra vazhdon të mbetet Hamas në territor. Vazhdon ta marrë dhe mbrëm në darkë ka pasur luftimet e fundit në një lagje të Gazës, në një lagje të qytetit Gazës, e cila kontrollohej nga ky grup. Dhe mbrëm në darkë ka arritur të eliminojë një pjesë grupit dhe pjesa tjetër janë dorëzuar duke dorëzuar edhe armët e të gjitha. Pra Hamasi ka bërë një thirrje që kush i dorëzon armët ka lënë një afat, një pjesë janë dorëzuar, një pjesë janë dorëzuar. Pra është duke ndodhur një luftim midis grupeve të rezistencës dhe këtyre grupeve që i shërbyen Izraelit. Pra grupet që kemi diskutuar kanë qenë disa grupe të armatosura. Brenda që financoheshin nga Izraeli, nga Katari,
mbashin me armë nga Izraeli, jepeshin me mjete motorike nga Katari. Pra Dritan do të vazhdoj Hamasi të qeverisë Gazën sot në mëngjes radio ushtrisë izraelite ka njoftuar që Hamasi e ka marrë pothuajse 82% të territorit të Gazës që është lëshuar nga ushtria izraelite, e ka marrë nën kontroll sërish dhe e po ushtron gjithë fuqinë e vet administrative dhe policore dhe ushtarake në këtë territor. Ndërkohë do vazhdoj tjetë, le të themi se kjo është ajo që po diskutohet, që Hamas do ndryshoj emrin, do kthehet në forcat e sigurisë palestineze apo Shiko, unë nuk e di a do ta bëj Hamasi këtë gjë apo jo. Kjo është diçka nuk ka rëndësi emri, rëndësi ka që e rëndësishme është që Hamasi pra do gjejë një mënyrë ose një tjetër për mos i dorëzuar armët, për të mbajtur këtë efektivitet që ka dhe këtë organizim që ka ushtarak. Pastaj se çemri vë, kjo nuk ka ndonjë rëndësi të madhe. Okej. Ajo që do ndodhi është që për qeverisjen e më tutjeshme të Gazë, Hamasi ka propozuar një listë prej 40 vetash, palestinezë të ndryshëm, të cilët të qeverisin Gazën, të cilët nuk janë antarë të Hamasit, pra nuk kanë qenë antarë të Hamasit, po janë intelektualë të ndryshëm të kështu. Dhe një pjesë e tyre, disa emra i përkasin dhe janë listë edhe nga këta që janë liruar tashmë, që u liruan së fundi. Ndërkohë ç'po ndodh me Marwan Bargutin? Akoma nuk është liruar, pra janë në këto tratativa. Shiko, faza e parë është akoma në implementim. Pra, izraelitët kanë lëshuar dje, pothuajse 1700 të burgosur. Po. Palestinezë dediku të rreth 150 të burgosur me dënim përjetshëm. Janë edhe 100 veta të tjerë. Bëhet fjalë në këtë 100 tjetër janë diku të rreth 30 veta në listë të cilët janë në diskutime sipër. Pra, izraelitët janë vazhdojnë këto diskutimet. Pra nuk kemi implementimin total të fazës parë. Nga ta, sepse janë 250 me burgimet përjetshme që janë, nga këta 250 me burgimet përjetshme, ajo është interesante është se vetëm 60 prej tyre i përkasin Hamasit. Gjithë pjesa tjetër i përkasin autoritetit palestinez, Fatahut, pra organizatave të tjera dhe nuk i përkasin Hamasit. Pra, ashtu si edhe Marwan Barguti nuk i përket Hamasit. I përket po Fatahut. I Fatahut, Po, problemi i këtyre është ka ndodhur se Izraeli ka vendosur një kusht që në rast se liron ta duhet të largohen, pra mos lirohen në Gaza, po të lirohen diku tjetër. Dhe ka ndodhur një pjesë e tyre, një 12 prej tyre dje janë liruar dhe janë çuar në Egjipt, pra jo në Gaza. E qartë. Janë çuar në Egjipt. Dhe kjo do të ndodhi, pra. Po për sa i përket pengjeve Dritan, kur në do të kemi gjë parasysh. Të gjitha pengjet e gjalla janë liruar. Gjitha pengjet e gjalla janë liruar ditën e hënë nga Hamasi, të 20 tjerët. Tashmë bëhet llaf për të vdekurit. Për të vdekurit ka një problem, sepse një pjesë të vdekurve Hamasi e di se ku i ka, po mund të jenë në rënoja. Disa 3-4 ose 5 prej tyre të cilët janë në rënoja dhe është e pamundur për t'i nxjerrë. Dhe duke qenë se kjo është e pamundur për t'i nxjerrë, atëherë këtu kemi një përplasje, një fillim në një konflikti të ri ku Izraeli do thotë që Hamasi nuk po i qëndron marrëveshjes ka thënë që do i dorëzojë gjithë dhe nuk po do i dorëzon. Hamasi do thotë që ne kemi kërkuar që Izraeli ka thënë do t'i lirojë të gjithë dhe nuk i ka liruar, pra Marwan Bargutin e të tjerë. Dhe kjo do sjellë që të dyja palët në interes ju intereson të dyja palëve që të mos shkojnë në fazën e dytë. Pra do të gjejnë një sebeb, unë po them vetëm njërin sebeb. Ata mund të gjejnë edhe 10 tjera. Po. Ky mund të jetë një nga sebebat që mund të gjejnë. Një nga arsyet është arsye teknike e të dyja palëve, pra. Që është tashmë në diskutim dhe kjo mund të jetë një nga arsyet që ata më të dyja palë thonë ne nuk shkojmë në fazën e dytë sepse pa u implementuar totalisht faza e parë, sepse kështu përcaktohet edhe në marrëveshjen. Pa implementimin e fazës parë nuk kemi kalim fazën e dytë. Pra faza e dytë kalohet pas implementimit total fazës parë. Duke qenë se ti nuk më jep mua ata të vrarët. Ti s'm kthen mua të burgosurit, atëherë faza e parë nuk ka implementim dhe mbetemi këtu dhe nuk shkojmë në fazën e dytë dhe mund mbetemi në këtë anë pushim. Kjo nuk do thotë që të fillojmë me luftime. Pra anë pushimi mund të shkojë, mund të vazhdoj, por nuk kemi më fazë të dytë. Dhe gjithë kjo maskaradë që shihni këtu ka qenë thjesht një show politik, sepse Izraeli bie për të rekuperuar Izraelin dhe për të legjitimuar genocidin. Asgjë tjetër. Pra, nuk u flet fare deri më sot për genocidin, për asnjë gjë dhe nuk mban kush përgjegjësi për atë që ndodhi. Ndërkohë, Dritan, të munguarit e mëdhej, pavarësisht se patëm edhe një deklaratë të Lavrovit, një konferencë për shtyp për sa i përket këtij plani, të munguarit e mëdhej aty janë Kina, Irani, Rusia, paga shumë ai bloku që ka filluar të ravizohet si një blok, le të themi, i ri në shahun e madh gjeopolitik. Unë nuk them që janë të munguar, sepse ata s'kan marrë pjesë asnjëherë. Do themi të munguar në rast sa do të kishin marrë pjesë. Ashtu siç e thash edhe më pak më parë, në të 12 rastet ku ka pasur marrëveshje armëpushimi, të 12 rastet janë ofruar dhe menaxhuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra kjo treguar që Shtetet Bashkuara të Amerikës prej 67 se këtej
e kanë parë dhe kanë vulosur këtë territor si pjesë e hegemonisë tyre, pra si pjesë e interesit amerikan. Dhe duke qenë se është pjesë e interesit amerikan, nuk mund të fusin këtu as Kinën dhe as Rusinë. Në asnjë moment nuk do ta bënin palë të kësaj. Sepse në rast se e bënin palë, domethënë që ti po hiq dorën nga tërë, pofton edhe të tjerë. Dakor. Ju bën një ftesë Iranit, por edhe ajo për ta futur në kurth që në rast se Irani do merrte pjesë këtu, në rast se Irani do të merrte pjesë, atëherë ti jeni të bindur që Netanyahu do të merrte pjesë. Dhe kjo do të thoshte se në rast se Irani merrte pjesë, do të thënë që Irani mund të ishte pjesë dhe ne thoshin që do të jetë pjesë e akordeve abrahamike, sepse në rast se ti merr pjesë në këtë marrëveshje, atëherë ti automatikisht njeh shtetin e Izraelit, ndërkohë që Irani publikisht nuk e njeh shtetin e Izraelit. Pra nuk mund marrë pjesë në një marrëveshje, për të thënë një marrëveshje për legitimitetin e shtetit të Izraelit kur ti nuk e njeh shtetin e Izraelit. Dhe Irani refuzoi pjesëmarrjen në këtë pranë të kurth. Në fakt do ta kem aty Izrael Hajomin në regjia. Është kurth në favor të Izraelit dhe jo në favor të Iranit. Nuk ka të bëjë me paqen. Është thjesht kurth në favor të Izraelit. Nëse kjo do të ndodhte. Ishte shqetësuar në fakt regjia do ta kem atë fotografinë e gazetës Izrael Hayom ku le të themi kjo kërkesa që Trump i bënte Iranit për të marrë pjesë lexohej si një divergjencë e madhe midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Izraelit për sa i përket qasjes që duhet të kenë jo nuk është divergjencë, mediat izraelite janë mjeshtre atëre. Trump si Irani po ka ngritur një alarm në Izrael. Izraeli është mjeshtër në mashtrim. Po. Dhe motoja për shembull e Mossadit është by way of deception. Pra në rrugën e mashtrimit. Motoja. Motoja kryesore e shkruar në derën e zyrës së Mossadit, kur shkon në agjencinë e Mossadit, shkruan by way of deception. By way of deception, po, me mënyrën e mashtrimit. Me mënyrën e mashtrimit. Dhe kjo është mënyra e mashtrimit për të krijuar idenë e të gjithëve se shikon ne po i bënim nder Iranit, pra Irani po i do sonte, ndërkohë që kjo nuk Tirani s'ka asnjë nder, sepse nuk e njeh Izraelin dhe nuk ka asnjë marrëdhënie me Izraelin. E para, e dyta ka deklaruar që nuk kemi asnjë marrëdhënie me Shtetin Bashkuar të Amerikës, pra pranojmë as të riulemi sërish në tavolinë me amerikanët, edhe pse janë afruar, dhe e gjitha do të shkonte në shërbim vetëm të Izraelit, në asnjë vend tjetër. Prandaj nuk e hënë kurthin dhe gjitha kjo është një mashtrim për të treguar idenë. Trump ka deklaruar që Irani ka të vështirë dhe nuk do ta fillojë programin nuklear, këtë të tha edhe para Knesetit. Trumpi nuk ka ide fare se çfarë do ndodhi. Trumpi nuk ka asnjë njohuri as për atë çfarë ka ndodhur në Iran kur ka bombarduar. Nuk ka asnjë njohuri të asaj. Prandaj po ngulin këmbë më të madhe që të riçojnë sërish inspektorët e Kombeve të Bashkuara, të cilët deri dje bashkëpunonin me Izraelin, që të shkojnë të rishofin se çfarë ka ndodhur. Pra ku janë, cilë gjendje është. Pra kjo tregon që nuk kanë asnjë lloj dienie me atë se çfarë ka ndodhur dhe çfarë ndodh sot në Iran. Plus janë të tmerruar për shkak se Irani ka vazhduar dhe ka nënshkruar marrëveshje të bashkëpunimit bërthamor me Rusinë dhe këta nuk kanë asnjë njoftim nga Rusia, pra nuk ka asnjë dieni se ç'ndodh atje. Kjo nuk, domethënë për sa i përket Rusisë. As Rusisë as Iranit. Nuk ka asnjë qasje më. Si do të jetë roli i Iranit dritan, ndërkohë që Turqia, Siria, Arabia Saudite, Katari, gjitha vendet e Gjirit, Egjipti, pak a shumë gjitha vendet muslimane sunite janë, le të themi, kanë rënë dakord për të patur një paqe afatgjat me Izraelin. Shiko, nuk është cili do jetë fati i Iranit. Do të themi gjë. Fati i Iranit është ai që ka qenë për 2500 vjet shtet. Pra siç ka ekzistuar, që 2500 vjet do vazhdoj të ekzistojë. Ky është fati i Iranit. Nuk mund ta rrezikojnë në qëndësinë e shtetit iranian as Trumpi, as Netanyahu, as Erdoani, as këta të tjerë, të cilët juve po thoni që kanë rënë akorde. Këta nuk kanë rënë akorde, këta kanë marrë urdhra. Pra këta janë në urdhrat e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe unë po ju them një fakt. Dakor, po është fakt që vetëm si vjet nga marsi i këtij viti ka pasur një stërvitje të përbashkët të forcave ushtarake të Katarit, të Egjiptit, të Arabisë Saudite, të Izraelit. Ishte si lajm ky. E pashtë lajm. Dhe kjo stërvitje përbashkët të tyre ka zgjatur 3 muaj dhe është bërë me qëllimin e Gaza po ndodhte ajo që po ndodhte. Bërë me qëllimin e integrimit të mbrojtjes ajrore dhe të cyber security. Pra këto vende. Çfarë ishte ky bashkëpunim? Bashkëpunim me ndërhyrjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, me diktatin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe gjithë ky bashkëpunim ka ndodhur në bazën e Al Udaidas. Po. Në Katar. Pra, oficerët izraelit kanë marrë pjesë për 2 muaj në një trajnim të përbashkët të gjitha këtyre vendeve.
Po, për një integrim lajm shumë interesant, por që tregon një bashkëpunim me Izraelin. Këtë po të them, çfarë do të ndodhë tani me Iranin? Asgjë nuk do ndodhi. Tregon një bashkëpunim me Izraelin, sepse i ka detyruar Amerika, por kjo nuk do të thotë se Irani kërcënohet prej tyre. Asnjë nga këto vende nuk ka kapacitetet të kërcënojë Iranin. Asnjë nga këto vende. E qartë. Kështu që pra pandërhyrjes e Bashkimit nuk do të prodhojë asgjë. Thjesht po prodhon vasalitetin e tyre ndaj Izraelit dhe mashtrimin e tyre publik të madh që kanë bërë qytetarëve tyre që gjoja kanë qenë me palestinezët, në fakt vazhdonin edhe trajnime ushtarake me Izraelin. Dhe për këtë arsye nxituan të gjithë të formosin në Sharm el Sheikh, sepse ndërprerja e këtyre luftimeve i shpëtonte këta nga humbja e qeverisë, nga rënja, sepse njerëzit po fillonin të merrnin në rast se do vazhdonte lufta. Dolin këto lajme, njerëzit do vazhdojnë të reagojnë dhe reagimi së bashku me rezistencën do të sillte një rezistencë të lindur tjetër në këto vende të cilat janë në kufi në këtë me Palestinën. Nuk shef një ridimensionim të pozicionit Turqisë geopolitikisht dritan. Jo, nuk ka ridimensionim. Nuk ka dhe nuk mund të ketë për arsyeën e vetme sepse siç thash, këtu problemi është te vendet sunite dhe Turqia kërkon të marrë flamurin e vendeve sunite, flamur cilin për momentin e ka Arabia Saudite dhe nuk ka për ta lëshuar në asnjë moment. Sepse në rast se e marrim të atëre turqit po duan të marrin dy gjëra, të ndryshojnë dy gjëra në këtë aspekt. Dhe pse turqit po mundohen të hyjnë në Palestinë? Po mundohen të hyjnë në Palestinë nëpërmjet Gazës dhe pastaj të përfundojnë edhe në bregun perëndimor. Dhe në bregun perëndimor turqit të ofrojnë si mbrojtësit e Xhamis Al-Aqsa. Po. Ndërkohë që mbrojtjen e Xhamis Al-Aqsa e ka mbreti i Jordanisë, pra e ka Jordania. E qartë. Nuk e ka, pra sauditët kanë Mekën, kurse Jordania ka Al-Aqsën. Dhe turqit po mundohen të rifuten, sepse e kanë pasur këta Al-Aqsan kur ishte perandoria turke. Prandaj e thash që kur të rivi ushtari i parë turk, turqit do dalin më të madh thonë që u rikthyem sërish në Gaza dhe në Palestinë. Dhe ky rikthim i tyre do të kërkojë nesër posëri me marrëveshje me Izraelin që të rifuten edhe në bregun perëndimor. Dhe atje pastaj të rifuten në Jeruzalem dhe të marrin në mbrojtje vendet e shejta dhe sërish të marrin dhe të marrin duke marrë në mbrojtje Al-Aqsan, atëherë këta të marrin primatin në vendet sunite, në vendet muslimane sunite, pra të bëhen udhëheqësit e sunizmit. U rikthyen dhe rimorën Al-Aqsan. Pikërisht, kërkojnë të rimarin të dhe duke marrë udhëheqjen e sunizmit, pra të zëvendësojnë Arabinë Saudite. Pra kemi një luftë midis Arabisë Saudite dhe Turqisë, të cilin realisht Turqia nuk e fiton dot. Sepse Turqia nuk i ofron dot Izraelit atë çfarë i ofron Arabia Saudite. Sepse Turqia e njeh Izraelin, ka marrëdhënie diplomatike, ka ndërprerë për momentin, po ka marrëdhënie, e njeh si shtet. Kurse firmosja nga Arabia Saudite dhe dalja nga Arabia Saudite, duke deklaruar që ne e njohim Izraelin, pra në shkruaj marrëveshjet ibrahimike, kjo jep më shumë garanci Izraelit dhe më shumë përfitime se sa mund të japë çdo veprim tjetër i Turqisë. Prandaj është e pamundur që Turqia të ndryshojë në këtë të hyjë në këtë gjeopolitik dhe të marrë rolin kryesor në këtë gjeopolitike. Do të mbetet një aktor figurant, po nuk asgjë më tepër në këtë. Dritan, kalojmë pak tek Ukraina dhe Witkoff, vetë Witkoff ka thënë që pas Gazës, domethënë lufta në Gaza është lidhur me luftën në Ukrainë dhe pas Gazës ka shumë mundësi që të kemi edhe, le të themi, një armë pushim apo një paqe të qëndrueshme në Ukrainë. Ktu perifrazoi presidentin amerikan. Ndërkohë dim që tensionet sa vinë e rriten për shkak se presidenti Trump po flet për t'i dhënë raketat Tomahawk Ukrainës, çka edhe vetë Trump, domthonë e citoj, e konsideron një hap shumë të rrezikshëm për sa i përket sulmit, sepse është një armë ofensive, thotë, jo defensive. Shiko, kemi dy gjëra. Para këtë deklarata e Witkoffit. Deklarata e Witkoffit ka një pikë me cilën unë bashkoj me deklaratën e Witkoffit, ku thotë që Gaza dhe Ukraina janë njëjtë. Pika ku ato qëndrojnë njëjtë është se Gaza ka qenë nën, pra Palestina dhe Gaza kanë qenë nën presionin e qeverisë izraelite, pra një presion i vazhdueshëm politik, ushtarak dhe ekonomik ndaj palestinezëve për t'i shpërngulur ata nga trojet e tyre etnike dhe për të bërë pastrim etik. Të njëjtën gjë bënte edhe qeveria e Ukrainës ndaj atyre republikave separatiste në Ukrainë, Donbasi, Luganskut. Pra të njëjtën gjë kishte nisur për 2014-s, presion politik, ushtarak, ekonomik për zërnje
për vendeve heqje drejtës gjuhës, heqje drejtës fesë, pra gjithçka. Pra në këtë aspekt ngjasojnë, por a janë të lidhura? Kurse të lidhura nuk janë. Në kuptimin e shkak pasojës, nëse pushon njëra? Jo, të lidhura nuk janë, sepse siç thash, do të ishin të lidhura në rast se Shtetet Bashkuara të Amerikës do ta ftonin Rusinë në këtë marrëveshje. Në Egjipt po thua. Në Egjipt, jo vetëm në Egjipt, po prej fillimit pra. Do ta paraqisnin bashkë marrëveshjen, atëherë po. Atëherë mund ta fusin në kurth Rusinë që edhe Rusia detyroi pastaj të bënte një marrëveshje të vërtetë. Kjo nuk ndodhi. Dhe kjo